Atje te stacioni, Barni su mëngjesi. Shikoni shte lunga që ndjer lokomotiva. Shikoni makinistin, tek sa këte ndorezën. Pa, pa, pët, pët, japonis. Duhet arrim të stacioni tjetër në kohë, për këtë arsye motori në shumë i shpejt. Atje te stacioni, Barni su mëngjesi. Shikoni shte lunga që ndjer lokomotiva.